at Arseni, prift i burgosur dhe hat shpirtëror. Libër i përkthyer nga Evis Gjorgja Papa, botim i kishës ortodokse autoqefale të Shqipërisë, Tiran 2002. Pjesa e parë, kampi. Takimi me majorin. Vazhdim. Atë Arseni po lutej me aq intensitet, sa që dukej se ishte ndarë nga bota, por papritur, pa majorin dhe me qetësi i tha, të falenderoj që ma solle këtë letër. Të falenderoj në emër të Zotit. Majori e pat Arseni në sy, dhe kuptoj se personi që qëndron të përbal ti, nuk ishte plak dhe imbaruar, por një njeri jashtë zakonshëm, të cilin vitet që kishte kaluar në kamp, nuk e kishin ndryshuar, në të kundërt i kishin dhënë forcë. Sytë atë Arsenit shkëlqenin nga një dritë dhe fuqi, që majori nuk e kishte vërë në re më parë. Dhe në këtë dritë dhe fuqi, rezatohej një mirësi e pafund dhe një huri e thellë e shpirtit njerëzor. Sytë e ti depërtonin në thellësitë e shpirtit të dikujt, dhe arinin të lexonin mendimet e ti. Besimi i ti kishte fuqi mbi të tjerët, dhe dukej sikur ai e rezatonte këtë besim në mënyrë të padukshme. Majori e kuptoi që atë Arseni nuk do të pyeste pse vet ai, shef i sapo i mëruar në kampin special, kishte guxuar të jepte atij këtë letër. Atë Arseni pa diçka mbi kokën e majorit dhe bëri një hap para ti. Bëri shenjën e kryqit disa herë dhe u përkull para dikujt. Duke par atë Arsenin, majori u ngrit. Për para ti nuk qëndronte tashme një plak i veshur me recka, por një prift i veshur me stolin që po kryente misterin e lutjes. Majori mblodhi supet nga kjo ngjarje kaq e papritur dhe pakuptueshme, dhe solli ndërmend diçka që e kishte haruar prej kohësh. Ju kujtua koha kur me të emën shkonte në kishën e vogël prej drurit të fshatit për të lutur në ditët e festave të mëdha dhe e pushtoi një ndjenjë e ëmbël. Atë Arseni ul dhe majori pa para ti një njeri të lodhur, sytet të cilit ende e rezatonin dritë. Majori tha, Pjotr Andrejevic, më dërguan të punoj këtu. Mora vesh që ti ishe këtu, mora vesh që ti ishe këtu, dhe kur isha në Moskë, i thash Vera Danilovnës. Kështu mora përsipër të të sjell këtë mesazh prej saj. Por gjithashtu, duhet ju kërkoj të ndihmoni dikë që banon me ju në baraka. Unë, tha majori dhe ndaloi për një çast. Kuptoj, kuptoj. Sigurisht që kam për të ndihmuar Aleksandr Pavlovic Avzenkovin. Do t'i dorëzoj atij atë që do të më japësh ti. E kuptoj që është shumë e vështirë për ty këtu, Sergej Petrovic. Ti nuk je mësuar me këtë lloj jete. Shumë gjëra të mërshme ndodhin këtu. Tregohu i mëshirshëm, aq sa të mundesh, sepse sado pak kjo mund të jetë një ndihmë për të burgosurit. Po është shumë e vështirë. Janë kohë shumë të vështira tani. Prandaj unë përfundova këtu.
me qanë zemra kur shoh se ç'ndodh rreth meje. Njerëzit spionojnë njëri tjetrin, jepen urdhra sekrete që bien në kundërshtim me urdhrat e dhënë më parë. Do të bëj ç'të mundem, por është pothuajse e kotë. Më vjen turp ta pranoj, por kam frikë. Mbi kqyrsi Pupkov vazhdimisht ankohet për ju. Është e qartë që të ka inat. Do ta zëvendësojmë me një më të përshtatshëm. Është shumë e vështirë për të të ndihmuar ty Pyotr Andrejevic, dhe siç të thash, unë smundem, por të premtoj se do të përpiqem. Do të thrasin këtu nëpërmjet Markovit, ati që të mori në pyetje. Është njëri i vështirë, shumë dyshues, prandaj do t'i kërkoj që të të ruaj me kujdes dhe pasit të marrë në pyetje të të sjellë këtu tek unë. Mos u shqetëso, nuk do të shkruhet asgjë në dosjen tënde për këtë mbikëqyrje të veçantë. Thuaj Aleksandr Pavlovicit që general Ambrosimovi ka rënë nga pozita. Tani është major. Shumë persona në rangjet e larta e kujtojnë, por është ende jashtëzakonisht e vështirë për ta ndihmuar. Disa kanë shkuar deri tek Stalini për të kërkuar lirimin e tij, por ai thotë: "Le të rrijë në kamp edhe për ca kohë." Ndërkohë ai që i zuri vendin Avsenkovit po përpiqet ta heqë qafe një herë mirë, me qëllim që të ruaj pozitën e vetë. Aleksandr Pavlovici di shumë gjëra. Është një idealist i vërtet dhe shumë i ndershëm. Këta lloj njerëzish nuk i duan mes tyre. Duan ta vrasin, por Stalini nuk e ka thënë ende fjalën e fundit. Mirë po vartësit e Stalinit, po përpiqen ta heqin qafe jo zyrtarisht nëpërmjet kriminelëve të kampit. Flitet se i kanë kërkuar Ivan Kafes ta zhduk në ndonjë farë mënyrë. Të lutem, jepi Aleksandr Pavlovicit këtë copë letër nga e shoqja. Kjo do të ngrej moralisht, ndihmoje. Thuaj të ruhet nga Savushkini. Ai po përpiqet të shpik akuza kundër ti. Savushkini gjithashtu jeton në baraka. Mirë tani për firmën këtu. Herës tjetër, kur të takohemi, unë do të plëtsoj. Atë Arseni firmosi një letër të bardhë dhe tha: "Shkruaj ato që duhen." Majori u ngrit. Eci me atë Arsenin deri tek dera, duke mbajtur nga supet, dhe i tha: "Të lutem, më kujto në lutje." I emocionuar dhe plot mbresa, duke lavdëruar papushim Perëndin, atë Arseni u kthye në baraka dhe u shtri në shtratin e tij, i lodhur nga gjithë çka kishte përjetuar. Kur e pan të gjithë të burgosurit, morën frym lirisht. Mendonin se nuk do të shihnin më. Ashtu shtrirë, si që ishte atë Arseni, lutej dhe falenderon të Perëndin duke përsëritur: "Zot, lëvduar qofshin veprat e tua, të falenderoj që më tregove mëshirën tënde të madhe. Mëshirom, o Zot." Ekziston një regulli pashkruar në kamp. Pasi kanë marrë dikë në pyetje, mos ju afroati i personi,
mos e pyet për asgjë. Ai vetë mund të tregoj në qoftë se do. Nëse pyet, shokët e tu më të afërt mund të dyshojnë për ty. Atë Arseni nuk fjeti atë natë. Ishte shumë i ngazëlluar nga mëshira e Perëndis. E lavdëroi atë dhe ju lut të tërshenjtës. Në mëngjes u ngrit dhe filloi punën e ditës i gëzuar. Atë mëngjes Popkovi hyri në baraka pare therotull dhe tha: "Kështu pra Pop, nuk i paskan lar duart me ty që mbrem? Do t'i laj nëse shpeti." Dhe u largua duke qeshur. Në mbrëmje, kur erdhën të burgosurit nga puna, atë Arseni i tha Avsenkovit: "Nuk do të mund t'i përfundoj së çari drut në kohën e duhur. Të lutem, më ndihmo." Kishte mbetur dhe një orë para se të bëhej apeli. Dritat e projektorëve vazhdonin trajektorin e tyre të zakonshme, ndërsa qielli kishte filluar të nxihej. Kështu atë Arseni i tha Avsenkovit: "Unë do të t'jap drut, ndërsa ti me kujdes merre këtë letër, lexoje dhe pastaj gëlltite. Do t'i tregoj të gjitha më vonë." I shtangur nga habia, Avsenkovi i tha: "Çfar letre?" Atë Arseni i rëshqiti në dorë letrën që i kishte dhënë majori. Avsenkovi e mori me nxitim dhe vazhdoi të çante drut me pyk të drunjt. Ndërsa bënte sikur fiksonte mirë drurin për të çarë, në ndrit filloi të lexonte letrën. E lexoi një herë, dy, tri, dhe lotët filluan t'i rrithnin faqeve. Arseni ju afrua dhe duke pshpëritur i tha: "Tani gëlltite dhe përpiqu ta mbash veten." Ndërsa ishin duke punuar, atë Arseni mundi t'i tregonte ato që kishte thënë Abrosimovi. Që atë verë e kishin ulur nga posti generalit dhe e kishin bërë major. I tregoi që shokët e tij donin ta ndihmonin, por që ishte shumë, shumë e vështirë dhe kishte urdhra që ta hiqnin qafe. Atë Arseni, unë nuk besoja në Perëndin, por tani kam filluar të besoj. Duhet të besoj. Kam marrë letër nga Katja, nga gruaja ime. Edhe në atë letër janë shkruar edhe dy fjalë nga një shoku im, një person shumë i rëndësishëm. Ai do të më ndihmoj, ndonse e di që nëse e gjen dikush këtë copë letër, ai është imbaruar. Kanë mbetur ende njerëz të ndershëm, të sinqertë jashtë kampit. Nuk janë zhytur të gjithë në pistlek. Katja thotë se i lutet Zotit për mua. Si duket, i lutet si duhet. Se ja, ku je ti që më ndihmon. Ti më mban zemrën të ngrohtë, nuk më lë vetëm në trishtimin tim. Dhe këtë bën jo vetëm për mua. Ti ndihmon shumë njerëz dhe ndoshta nuk e kupton këtë gjë. Por unë, po. Tani unë besoj, Perëndia ju t'i bën të gjitha në përmjet duarve të tua. Nuk e di nëse ndonjëherë do të bëhem besimtari vërtet, por që tani e di se Perëndia
ekziston. Ata po i shpinin drut brenda dhe sazikovi, sa i pa kërceu nga shtrati ti dhe filloi t'i ndihmonte. Më vonë ata Arseni i tregoi sazikovit për bisedën që kishte patur me majorin dhe faktin që Moska donte ta hiqte qafe Avsenkovin nëpërmjet kriminelëve. Ata Arseni nuk i thiri sazikovit Ivan, por Serafim, ashtu si që kishte emrin e vërtet. Nuk ishte frikë se Sazikovi mund të raportonte për bisedën që bën bashkë, sepse ai kishte ndryshuar shumë tashmë. Kjo është një situatë jo e zakontë, tha Sazikovi. Ne do të ndihmojmë, do të mbrojmë Aleksandr Pavlovicin. Ai ishte njeri i mirë, njeri me vlera, mos u shqetëso, do të mbrojmë. Kemi mënyra për të mbrojtur. Unë do t'i them njerëzve të mi për këtë. Do t'a mbrojmë. Kjo histori është treguar nga Mbrosimovi Avsenkovi dhe pjesërisht u shfrytëzuan disa shënime të lëna nga Tarseni. Ndoqët pjesë nga libri A Tarseni, Prift i Burgosur dhe Atë Shpirtëror. Mirë dëgjofshim në emisionin e ardhshëm.